Jena rikthy pas një kohe gjatë prapë në shesh. Masi është fundi mujit po bojna sot ma lehtë. Kush ka vetëbesim, konfidencë, e na nalet i pari në intervistë, kena me ia dhon paret pa e vet kush e hiç. Mos e nal kamerën ku qysh. Hajde me mu. No, që këto më këdala? Hajde të shohum. Kush po ka vetëbesim? Të shohum kush po ka vetëbesim e po nalëm. Deri atëherë ju them që uh, dërgoni kod edhe 3 ditë kena me dhon kerrin. Në rastin më të mirë, 100 kode me dërgu e fiton e kerrin. E kena pas rastin e fundit çto njëjtë. Vesh më nalë vim, llogarit e kur ma kallaj su kon. Fundi mujt me unë gjithë dorën. Thomas, urdhna? Hajde. Sot për herë të parë në histori, je personi i parë që kemi fitu 50 euro veç që nal. Po. Pas një mund. Që ke, po vëllai ke pas vetëbesim. A e po në kamerë, kalej tha nalëm një mund. Ta thym që të rrojt, pa busena. Shumë interesant. Po në me, Po valla. ti gëzani. Faleminderit. Po ku të regjistru? Po. Hmm. E. Ai sukses, çfarë çfarë regjistru? Inxhinier mekatronik. Që le lajmëro tash se që ke fitu 50 euro, s'do me thonë të rrit mendja, mos më fol Ja, njerëzve. puna. Shihem. Hajde valla. Ku me ardh të gëzojna studentët, nxënësat, prindrit, thashem the, ju duam shumë. Follow Go Plusin e shihëm video tjera.